o qysh ndark nëse e keni vendosur 100%. Banorët e rrugës Radohina në qytetin e Shkodrës po përballen me vështirësi të shumta për shkak të mungesës së infrastrukturës rrugore. Ata thonë se rruga mbuluar nga uji është e vështirë për t'u kaluar gjatë gjithë vitit, dhe Bashkia Shkodër duhet punojë për ndërtimin e rrugës, siç ka premtuar ndër vite. Dje jam mërzua me qanta, me bicikletë përdoret, jam mërzua, kam gjithë të dhe kamen. Me të zihëm të isë. Leq shkret, tonë i kanë lëshu shpijet, këna met, na, po i kanë lëshu shpijet, se së më në vinë. Me pasi halë djegjet, s'ka nuk vjen kosh zjarë fiksja, ambulanca nuk vjen. I këtë rrugë ju këna lypë, as ju këna lypë, punë as i sënë. Vetëm i këtë rrugë. Derë për derë e kena i shtu. Asë kemë ka me dojnë me shku me marë i lash, asë i buka, asë i një gjë. Zdo për akë zgjidhjësh, ne a thonë se do të regulojmë. Masë në së shumë kanë mësëmi. Ta shetë të rritë kanë ikë, kena me të më shumë, në të më urzunë të puset e para dyrësh për shdo ditë. Zdo në hashtë të takë, sa ti paguim si tonë të jetë. Mësë në vinë të dera për vota. Për pa në regulot pakten, ta sesim ka më ndikon të erë me dalë në asfalt. Ju tha që këtu nuk afrohet asë ambulansa, asë zjarëfikësja? Nuk afrohet, jo. Nuk jëmë kanë vetë, me ka vetë e më kanë marë, së shtu për zhagë e më kanë qitë të shënjinat e hypë në ambulansë. Sa janë detyrue njerëzit me i këprej këtungët, me marë shpia me qira se i kanë njerëzit e smonë në karroca. Nuk kanë ka dalit, nuk është nga ujë që dashë. A kanë 1.80 cm ujë. Vez vinë e marën vodat edhe ne thonë, ja u shtrojmë, ja u goditim, ja u punojmë, gjasë shihet. Kjo qëndrejse e banorve do të përshkallëzohet javën tjetër, tregojnë ata. Këta pas nojnë takim me kryetorin e bashkisë, këna shku me lagjen, nuk ka këto thënë nuk vjenë sëtë. Këna shku njësër prap nuk vjenë këto. Hoj, thëmi gjanë, atë në godisin këtë rrusë, hejtu, atë të tonë në këtë bashkijani, edhe mos bojnë gabim. Marë kështë një voda këto mojnë. Me thonë kërëtarit bashkis, ne presin në zyre, ditë një martë, ne presin, në pas të mundësi, ishtë pat mundësi, edhe a i shkojnë si të tjerë. Problem në këtë zonë është edhe energjia elektrike, ku shtyllat janë vendosur në oborin në shtëpive, duke u këthyre në një kërcnim për jetën e banorve.